Qose i vjen ndonjë telefon, pra qose Greqia vazhdon të ketë akoma lobim të fuqishëm te shtëpia e bardh, në qose Ramsi i vjen telefon nga ndonjë person që Ramsi nuk i thotë dot jo. Kjo është më lart se sa ata e mbështesin, që e mbështesin Ramsin. Vetëm ky është i vetmi shans. Nuk të them dot emra. Di që në shtëpinë e bardh, në zyrën e presidentit Biden, një nga njerëzit e afërt të tij është greko-amerikan. Dakord? Dhe është pikërisht me origjinë Kajmara. Në qofse ndodh që ata vërtet ta marrin seriozisht dhe ta konsiderojnë si një gjë shumë të keqe këtë që ndodhi. Në fakt në Senat sot e kanë përmendur. Ka filluar pra, po mi po këto nuk janë mjaftueshme. Jo, Rama nuk pierd për këto fare. Ramsi mund ta bëjë të triqet vetëm një telefonat. Vetëm një person, i cili është më lart se ata që e mbështesin sistematikisht. Dhe këtë më besoni sepse kam informacion. Nuk e them kot. Dakord? Pra, të gjithë ata që mendojnë që Ramsi do të trëmbet nga Miçotaqi apo nga Cipra, si kushdo që të vinë në pushtet, janë naiv dhe s'kan kuptuar që ka rrjedhur shumë ujë që nga ajo kohë. Dakord? Dhe në qoftë se këtë se kuptojnë, atëre këtu do jemi, do flasim prapë. Prandaj unë them jemi në kontekst komplet tjetër gjeopolitik, komplet tjetër. Më qartë. Zoti Bushati, se unë nuk kam informacione jo zyrtare dhe s'mund të shpreh, mund të di që nuk duhet të ndërthuren tre fije që janë të ndryshme. Para procesi ligjor, dhe ne për këtë kemi punuar që të ketë pavarësi drejtësia të jetë jashtë gravitetit politikës dhe patjetër që duhet të presim procesin dhe çfarë do vendosin ata, sepse tregoi sepse tregoi që politikisht nuk është se mori dividend. Pra, zgjedhjet Partia Socialiste ne i humbëm aty dhe nuk kishte ky ndikim i fashist që thotë zoti Bushati, që po të ishte kështu, këtë shprehje ka për gjithë Shqipërinë. Po aty ku humbëm dhe ku fituan, çfarë paska qenë atëre. Dhe treta, edhe kryeministri e tha që ata kanë zgjedhjen, do flasim mbas zgjedhjeve, kuptueshëm mund ta kenë marrë dhe si kalbeteja edhe për zgjedhjet kryeministri. Edhe ish kryetari një partie që do të fitojë është ngar. Dhe treta, nuk duhet ndërhyjm në diplomacinë dhe politikën tonë të jashtme. Unë mendoj që ne kemi marrëdhënie shkëlqyera me Greqinë. Greqia ka qenë mbështetja kryesore që Shqipëria aty në NATO dhe në Bashkimin Evropian, se e ka më pranë, çdo shtet e ka më të kontrollueshme. Sot po flitet që të futet edhe Ukraina në NATO, që të kontrollohet më mirë dhe mos bëj më gabime, sepse ka një pushtet arsenal të paktën ushtarak jashtë asaj që ka potencialit për drejtuar. Pra, Greqia e do Shqipërinë dhe ne na kanë mbështetur gjithë procesin, do vazhdojnë na mbështesin. Po pse fletën ditën e kështu sikur ia ministër punoj të gjithë drun tani? S'është drun do bën rrugë. Është mos e drun. Unë nuk vi në një që merr telefon dhe thotë bëj kështu se ti dëgjon atë. Jo, më dha nuk. Mirë, megjithatë, zënë ministri i jashtëm grek ishte tani edhe ministri i jashtëm po të ishte nuk do fisje kështu. Faleminderit, tash çfarë them? Po sigurisht do them të vërtetën. Unë di që ne kemi marrëdhënie shumë mirë me Greqinë. Jemi dy popull që çfarë më thonë, po kush ta që si kemi më vëlla? Po pra këtë po them. Dhe kjo ka kjo kundrës. Dhe kjo s'duhet ta dëmtoj. E hodhi një herë çani Bushat mbas e thjesht. E hodhi një herë çani them. Dhe kjo s'duhet ta dëmtoj. Po nuk dëmton gjë.